Bashkia e Matit sërish ka dhënë një tender duke skualifikuar ofertën më të mirë nga gara. Bëhet fjalë për procedurën e mbyllur në datën 24 shkurt, i cili kishte si objekt rikonstruksionin e Pallatit të Kulturës Shefqet Doda në qytetin e Burrelit. Në prokurimin me vlerë 158.000 euro, kanë marrë pjesë dy kompani dhe fituese janë shpallur Bashkimi i Operatorve, AS Invest dhe Kompani Riviera 2008, të cilët kishin kërkuar 27.000 euro më shumë se kompania tjetër që u skualifikua nga gara për të realizuar punën. Ndërsa subjekti 2N është eliminuar nga gara me arsyetimin se katalogu që përshkruan pllakat e gurit që do të përdoren në fasadën e Pallatit të Kulturës nuk provohet të jetë dokumenti prodhuesit autorizues për produktin që deklarohet, por në verifikimin e bërë dhe nga platforma Open Procurement, tenderi është shënuar me flamur të kuq me arsyetimin e skualifikimit të ofertës më të mirë. Për më tepër, kompania fituese ka kërkuar sa 97% të vlerës së parashikuar për të kryer punën për 4 muaj nga data e nënshkrimit të kontratës. Ky është një tjetër prokurim me flamur të kuq që i shtohet institucionit që drejtohet nga Agron Malaj, që gjatë mandatit të tij ka bërë 50 prokurime të tilla. E megjithatë, pavarësisht se SPAK ka shpallur prioritet prokurimet, ende nuk ka një nismë hetimore.